Kandidati Partisë Socialiste për Bashkim Pogradeci Lir Xhakolli është takuar me sportist dhe veteran të sportit duke shpalosur programin e tij për sportet. Përveç se kemi objektiv kryesor rikthimin e Pogradecit në kategorinë e parë dhe më pas në superiore, ne tha Xhakolli kemi nisur projekte të cilat do të shërbejnë të rinjve të merren me sportet të ndryshme. Në këtë katër vjeçar ne pretendojmë që të tashojmë turizmin sportiv. Edhe për këtë ne ju kemi parë që po mundohemi shumë që të investojmë në infrastrukturën e sportit. Tu kemi pallatin e sportit që aty brenda kemi me shtesat që ne kemi bërë në projekt. Do të futen gjithë fëmijët që kanë që ndjekin rrethin e notit, të kanoeve, të varkave me vela, të shallit, e gjitha sportet e tjera, do kenë ambientet e tyre. Sigurisht që ato do jenë ambiente moderne, nuk do jenë siç kanë qenë. Sigurisht ne me futbollin vazhdojmë ta mbështesim, pavarësisht rrethanave në të cilin ndodhemi në vendin e dytë. Për të rinjt pogradecar, ne kemi bërë një projekt për një impiant, ose si të thuash një kompleks olimpik sportiv, që rinjia sot në Pogradec të merret edhe me artin, po edhe me kulturën. Unë e kam numrin 2, Partia Socialiste e kam numrin 2, 2-2-2 është një koeficient i mirë, pa është edhe i sigur, të dim të qëna që me në një qiklotë. Si pas Xhakolli, turizmi sportiv do tjetë pika me fort për 4 vitet arshme, pasi a i synon të realizoj kompeticione ndërkomtare në not, beach volley, kanoe e të tjerë.